Ja, ku jemi sërish në pjesën ndoshta le të themi më të bukur të emisionit, ku ne të dy mezi presim që të vijë mërkura dhe të takojmë shokun tonë më të ri dhe më të dashur, që është profesori Edmond Tupja, i cili na bashkohet çdo javë tani më në emisionin tonë dhe ne falenderojmë për gatishmërinë që ai ka për të qëndruar dhe për të kaluar disa minuta me ne. Kinesia është e jona. Kam përshtypjen e Alona egoistja më e bën për ty, e bën edhe për mua, e për misin tonë, po kam përshtypjen edhe gjuha shqipe është një thirrje që si rritë pesë fjalë të gjuhës shqipe që duhen shpëtuar edhe për sot. Profesor, fjalë për ty. Faleminderit. Atëherë kemi fjalën e bukur shqipe marrëveshje. Marrëveshje. Shumë e bukur. Kërcënohet nga fjala akord. Akord që është term teknik i fushës muzikës, akordet. Lidhë vi pak një fylli, por violinë që në të tja me akorde, nuk i gitarë. Pra, kam dëgjuar akord në kuptimi në bakë këti akordi. Dikur është thënë rinin time, me gjithë e me ndëri, e mbyllo parantezën, është thënë punë me akord, pra punë me marrëveshje, po vetëm të kjo është prej, kur të thoni do në një aksion masiv, të asaj kohë, do pastrohet kjo zona, do bëhet kjo, e meni me akord. Një për kjo kritikohet, sepse të mund të e mbaroj dhe ikje. Do të mbaroj shpet, jo me frymën e akorde e marrëveshje, ishte kapitalisë e marrëveshje, duhej me urdhë nga lartë. Pra, akord është një, nuk shkon më të me, marrëveshje shumë e bukur. Po, kam përshtypjen, profesor, për të ndalur vetëm një moment këtu, ajo që farë keni vënë re ju, është, edhe ta themi këtu që është media, televizionet shumë shpesh, si një autokritik e gjithë kolegëve, që i futë këto, se nuk imaginoj qunat në kafe, apo grade lagjes në kafe, duke folur për akorde. Është media që i infiltron. Ashtu është, mi ba, media ka një rol edukativ, duham, ne flasim si media, futë fjallë të reja kërë hynë në gabim, edhe në shqiptim, edhe në kuptim, ne të rinjt i përdorin se duke si kërë vetja janë të... Më të ngritur ashtu janë, më në... Po e për televizorë, duhet jetë ashtu. Pa, duhet jetë ashtu. Me gjithë nuk janë vetëm ata që punë në përmedje, janë dhe politikanët. Êshtë e vërtet. Dhe ata janë babadarët e kombeve, janë e që nërtëmërën dhjes shumë se në kohës. Tjetëri ka në mënyrë kristisht në tërshme prirje të thot që kështu flitet. Për ndaj duhet pa shumë kujdes. Se edukon për mirë, po edukon dhe për keqë. Dhe ashtë më te për pasaj që nëse flasim për marveshje, kuptohet që këtë do tjetë fjalla kryesore që një politikan përdor, duhet përdor. Sidomos të një, që e bëhet shumë shumë për marveshje, nuk bëhet fjallë për akord. Pra marveshje si me marveshjen e dikujtë. Si, marrëveshën, po. Nuk është një veshje e marrë, po është marrëveshje. Veshje dhe marra e kanë në zënushe dhe zonjët kërësisht, që në marrin mend neve. Kështu është qatë, me shkujve. Atere, kërësënoj gjithashtu dhe me fjela raport. Qa raport i ke me drejtorin ti zotri, ose ju zotri, se kërësim zotri duhet kërësim e ju. Qa raport, qa mardhënje ke ti? Ashtë mardhënje. Mardhënje, në të rasë Pra, edhe fjallë e marrëdhënje, por i letrim të marrëveshja. Do me thënë, konica që ndë me të marrën vesh, e thoshtë e këshu, e thoshtë, e ke grishtë, e thoshtë. Pra, imi të fjallë asërish marrëveshje. Imi të fjallë a marrëveshje. Konsensus e marrëveshje e një zëshme. Shikoni pra se si, nga një fjallë kalëm të një tokë fjallësht, dhe nga tokë fjallësht i kalëm të një mënyrë të shprejori. Shku kjo, duhet thënë marrëveshje. Kjo është fjallë e parë. Fjallë e dytë është hollësi. Hollësi. Vjen keqe tingulli kë, po shduket, po se nuk them, theme hollësi. Por është tingull shumë i bukur. Ka gjuhë që e kanë humbur. E shkuajnë, për në frisht nuk ka kë. Ah. Nuk shqiptohet, nuk shqiptohet. E çfarë kërcënon hollësin? Hollësin, detaj. Detaj, po shikoj çfarë thani. Kalojmë në atë që quhet pleonazm, ka dhe fjalori, domethënë një përsëritje e kohët. Ose geologjike, e pa kuptimt. Kemi, na jep ca detaje më të hollësishme, po detaj, është hollësishme dhe zetë. Kam dëgjuar dhe hollësit të detajuara. A, hollësit të detajuara, po detajt të hollësishme, po, dhe hollësit të detajuara shumë bukur, faleminderit. Atere, dikur ka qenë fjala detalë, po ishte në fushën e teknikës, në inxhinieri mekanike, ishin pjesë këmbimi, detale, pjesë këmbimi në motorës. Në tornot e në këto gjërët më në detalet. Në tornot me frezot e qishin këta gjitha. Pra, detaje, do të thënë hollësi. Në mënyrë të detajuar, në mënyrë të hollësishme. Hollësisht, ikën gjithë familje e fjalëve. Hollësisht,
hollësi, i hollësishëm, i kënë shduke se delë në gjera detaj. Detaj, është dëmi. Dhe ka... Si vajnë lakra për hapën. Kjo vjen, qartë dhe vjen nga latinishta, detaj, si rënë. Po hollësi e shumë më bukur, se ndalëm të këto, pra, si që marrë vesh, ti merë veshën e dikujt, apo merë vesh me dikë, hollësia, ka të bëjë pra me im të sinë, diçka e... Ta i përpreqen në ndjesi. Shumë dore dhe intervjën absolutisht, në cilin neve e keqë përdorim. Umberto Eco ka një faqe të tërë, kur thotë se si fjala absolutisht është bërë e bezdishme, thotë. Në italisht. Në italisht e në frëngjishtë, sepse ka jep një 100 mënyra për të shpjeguar atë fjallën që sa po përmenda. Pra, kjo është fjala e dytë. Dytë ishte hollësi. Hollësi. Atëherë, fjala e tretë është një folje shumë e përdorshme, jap. Folja jap. Jap. Herë pasere ikën në dobi të një fjale të huaj që s'ka kuptim. Që ishte i rezervoj dikur një fushet saktuar teknike dhe tani kjo fjale merë kuptimet. Letë marri papuna se është fjala jap. Është fjala akordoj. Akordoj. Akordoj ka qenë term teknik. Akordoj gitarën. A kështu, kështu, nese, kështu. Akordoj gitarën. Tjetër, kjo ka filluar asnjë. Akordoj, nuk thot japë, qeveria ka dhënë fonde, por ose ka caktuar fonde, po ka akorduar fonde. Ka akorduar. Presidenti i Republikës i akordoi titullin X, medaljen X, etj., dekoratën X, filanit. Japë, shërë, japë. Ne kujtojmë se sa më shumë fjalë, aq më pasur është një gjuhë. Pasuria nuk është vetëm shumësia e fjalëve monokuptimore, me një kuptimshë. Pasuria është kur një fjalë ka 4-5 kuptime. 4-5 kuptime. Si që në anglisht shumë shpesh, një fjallë mund të përdoret për të thënë gjërat në ndryshme, apo shumë fjallë për të thënë të njëtë njëtë njëtë. Që ajo funksionon në të njëtë në të dyja kajet. Në të dyja kajet, po. Po, profesor, japra, dhe duam të themi i akordoj këtë, i akordoj atë gjënë tjetër. Dhe kjo hymë pasaj si një pyk që shman këtë fjallën e thjesht, po themin, sepse po imaginoj tani që aji që shkruan këtë lajmin, do që t'i jap rëndësi kësaj gjës. Nuk ja dha, thot presidenti, i dha. Jo, ja akordoj presidenti ati ja. Edhe një akord, përse brëm. Këtu është tangeliku. Se kur flasëm kështu, dukem një tjetër nivelli. Nuk e di, kur e në parku ka marrë, për në mënda fjallën asistoj. Që dikujtin... Me mështetë, po. Bështetë, ndimoj. Asistoj është ndimoj. Ndim sociale. Ndim shoqërore, ndim sociale. Mi bashkia ndim sociale. Është asistencë, si themi. Me që kur hyri asistenca, si fjallë që të këneka, më shumë basë rënjës komunizmir, pati këtë, ishe forma e lëmoshës, ishe kur njështë betëm pa punë pasat, dhe dole në, si shuaj, në asistencë. Në kjerë Shqipë të thonë, dole në asistencë, më shqipërëm të themi, marë ndimë nga bashkija, sociale nga bashkija, bështeti sociale nga bashkija. Po, kjo akordoj, është një fjallë që më më bezdisë, në faktë, shumë, sepse ikën gjithë pasaj, edhe këtu ikën gjithë ato veçantit e gjuhës Shqipe, gjithë që janë tipike shqiptare. Vim të fjera 4. Po. Rëndoj. Rëndoj? Rëndoj. Më falë, agravoj. Po, në Shqipë si duhet ishte? Rëndoj? Rëndoj, e pra. Mora fjellën Shqipe, pra. Agravoj. Pra, rëndoj. Agravoj. Agravoj është një fjallë që ka hyrë këshu, kretë shë rëndoj. Gjëndja është... Nuk e di, më të shumë një rëndimi... Mësë me Shqip acaroj? Acarimi, apo? Kjo është, rëndoj është ka një, është acarimi është me... Nuk është aqë i fuqishëm, nuk e ka kuptimi foljes. E kuptoj, në agravimi ka të bëj me... Agravimi me si një situatë, po. Përkejsohet, përkejsohet. Po, rëndohet, përkejsohet. Po, ikën gjithashtu, ikën, duke ardhur agravim, agravohet, i agravuar, e agravuar, ikën rëndim, i rënduar, rëndohet, ikën të, s'postohen. Kjo ishte fjalla e 4. Dhe është një fjallë që nuk shpjegohet, sepse ka një shpjegim në një që ata e quajnë ekonomi gjuhe. Kur një fjallë është me shkurtër, normalisht, ka gjasa që të mbjetoj më shumë se sa një fjallë e gjatë. Sepse njerëzit të ndonë të rëmë të shkurtër për ekonomi gjuhe. Si që një fjallë, hi, bye, ciao, janë më të përdorura se këto fjallë të gjata. Por një fjallë si agravoj, nuk është asë ndjelëse, nuk është asë bukur. Nuk ka peshen e asaj rëndoj. Qëta të cilë që ta përdojnë një fjallë të ati? Êshtë më e gjatë se sa rëndoj. Po fjalla japë s'ka më të shkurëtër. A i dhe thotë, a, kordoj, është më e gjatë. S'ka logik fare, nuk një logik.
Shumë e vërtetë. Është që duhen kërkuar tek. Po, duhen kërkuar tek. Nevoja për të dukur, duke qenë i panatyrshëm, na duket vetë ndryshëm nga të tjerët, dhe ky quhet dhe unë e quaj këtë, mënyrë të folurit shqipesh e fusë në kategorinë e snobordhatsërisë. Edhe snob dhe ordhats. E oqe një gërë për parë, që mështë fyve veshët delikate të zonja dhe zonjë. Shumë mirë, falem derit. Kjo ishte e fjallë e katër. Ta shimë të vim të kërë dhepër. Po një kërë dhepër. Fantastika. Kur dikush fletë dhe të mërzit, të qanë kokën, e të qanë edhe një gjë tjetër, në një gjë tjetër. Atë e vjen një moment që ti thua, Bo, veshë, sigurisht, po, ti ke martavën e byrekut dhe të qanë byrekun, e të da për gjithë. Po, sigurisht, po. Jam brënda limiteve... Shumë mirë, dhe da njemi regu. Mirë, në regu, se edhe të zbavitemi. Pa, ti dhe që... Është një shpreje. Kur tjetër fletë të mërzit të vërtet, të nëzin ditën, atërë, ma dhe ti, dërë. A themi dërë, mi afton dërë. Variant tjetër, gërë. Variant tjetër, gam, sa bajbën gam. E një variant tjetër, lasha. Dhe cila do t'ishte fjala në Shqip? Ka hyrë, bla. Po, lëre. Në variantin Amerikan, bla. Bla. E kuptoni ku kemë Amerikan? Dhe si do t'ishte në Shqip? Kjo, e dhe Shqipa, laka, i thash, dërë. A këto e versionet, a këta se këto nuk ishë në Shqip, ishë Shqip, për që ka dhe një rezonansë fasulore. Më pëlqen shumë ajo titra. A i kjeç duke të në diska tjetër me nën tekstin, dhe për. Më pëlqen shumë ajo titra që ndërkohë del fjala që profesori në shkurë. Laka. Mosu që orientoni, është fjala e dur, në fakt. Shkjala, pa fjala e dur, janë fjala e dur, janë si vitet Shqipë. Sigurisht, laka nuk do thejmë kër jemi në parlament, po është qështu edhe në parlament. Qështu e i. Dhe parlament kër përplasë që në dy palet, pozita, opozita, tjera. Por, do thëmë, kjo vjen instiktivisht, është si puna, do t'i qojmë njërë tjetër, pastirëmat. Vras dorë, nuk thëmë aji, dhe u, abe, ne marim pastirëmat të tuaj. Ato janë gjerët e parë që mësëm, në dhimbja është gjerë parë, që fjallë e parë, që e kapë fëmija për njësë e vritë, dhe një gjënë në një që dhëtë, të janë pastirëmat. Besoj se, këto janë, shumë interesantë, po u bën pesë. Ti ishte për mua do të doja dhe pesë tjera që tani, po gjithsesi. Unë i nxjerrëm, kam plot në karikatorin, në që qëtë karikatorin, kërërin. Se edhe ja usë, laka. Mjaftëm laka. Mediat, ata që përën në mediat, bën një qikë laka. Edhe pedagogët, që kam qenë, unë 34 vjetë, kam bërë laka, për një pjesë të studentëve. Një pjesë tjetër, pakis, ka ditë të më blersojnë, shpresoj të pakta. Laka do t'ishte forma për tënë që fjallët ishin të pa vlera, të jeshtë fliste kotë, dhe jo bla. Por kjo do t'ishte mënyra jon e të shpreurit, dhe jo të thonin dhe aji bla. Bla, si shpesën të një. Mirë, në regull ishin këto 5 fjalët e ditës sotme, që profesor Tupja na ofroj, në vërtet ju falenderojmë për kohën, edhe lëm takim të mërkurën tjetër. Mërkurën tjetër, takimit e tila pashin. Shumë knajsi, do t'ishte shumë bukur vërtet. Për të shpëtuar nga gjuhëshime dhe t'i e kuptonë që pasaj thesari është në fakt një i vogël. Pa.